Proszę Metię. Ważnego tylko embetu. Se poszkak pęgiesa w drugą niecizę. Unda prewidio, też poważnie widzę dietą. Dumi, mi pesu meik, saż barazimia dumi. Do ma honki aż dumi, pesu meik, aż barazimia dumi. Ene pse aż ty pesu mkto meik, na jem tu e kaku x, po pasi që x i është në m rus, dohet me shumëzu me x. Pra, tash, të dyon të barazim, i shumëzojmë me x, të më thonë kemë 2000 x thyrë për x, është të barabart me 2000 herë x. Në qëfë se të thjeshtimi thyrësave, dim se në qëfë se një numër është mbi numërës dhe një numër, e njëti numër është në numërës, edhe është operacioni shumëzimit, ata mundë të thjeshtu, pra kemë këto, 2000 është barazime 2000 x. Regullë është që do më thonë x-it pa njohet me qenë nënën e maj. Po, mund me edhe nënën e djatë nuk është nëjë problem i marë, pëse se tash i kemë x-i është i shumëzu me 2000. Do më thonë, të të onë të barazimit i pjestuaj me 2000. Pra, onë e majtë i kemë 2000 me pjestu me 2000, edhe onë e djatë i kemë 2000 x me pjestu me 2000. 2000 me 2000 bjen, edhe kem ne, edhe kjo bjen, edhe kem ne x, pra ne është barazë me x, x-i është e barabart me një. Zgjidhja x-ti ekuacionit me një të panjur, është një. Qështë thamë edhe më herë, në gjithë herë, do të me provu në zanësi, me bu provën, pa më pasysh, a e ka obligje, ma se ka obligje, ma e ka thomë susë e jo, për me mujtë me vërtetu barazimin, për me dy vërete tu, a e ke zgjedhë mirë, a jo. Në që se i thëjmë të vespezu me prova, për x-in barazime një, qitë x-in barazime një e zanën të në këtu, edhe kemë 10 plus 2000 ku ta pjestojsh me një, a është 2010. Këtu bën pytje, se tash ti i pjajt një vlerë, por ti nuk përden tash a është rezultati i sakt aso është, në qëfë se ona e majtë dele barabart në onën e djathë, atëherë detyra është të zjedhë mirë, edhe zgjidhja x që ke zgjedhë ti është e sakt. Pra kemë 10 plus 2000 që me pjesu me njëtë është një 2000, pra barazim e 2000, 2010, më falë që 2010 është të, edhe kur ti më gjestu 2000 plus 10 është 2010, është barazime 2010. Kjo është vazhdimi i se detyre që në mërë të përgjus, shifmin, detyre atjera, kalorin në mjërë.